Veç është dashur me tregu ma burrni në fushë, farë. Është me tregu burrni në fushë, vërtetë. Shpirt luftarak, Allah me ditë. Mu identifiku, mu identifiku me ato që identifikohemi na me ngjyrat kuqezi që i kemi. Nuk thot Me luftë, në fushë, që ka, që mundesh me hup Nuk loja. thot kërkush me i morrea diçka veç, mu kry loja. Jo, po. Me një karton. 95 Me një karton tjerë. Shqipëri, Serbi, me dy Tiranës, më baston dikush para lojës, isha rrej me ta. Pse është kjo? Pse? Pse ka ardhur kjo? Pse duhet poq? Jo, po, pra, po. Po në interes Duhet pak më shumë se futboll letë, Më pse? shumë se futboll. Tu qu njerëz teatrit në stadion. Për Veç çfarë? po vjen fjalë Farukët te. Veç po vjen, ka zë Po vjen fjalë Farukët. E, më të se janë... Qyre, Cona për qëta është legjend e gjallë dhe ka me met legjend edhe për shumë vite tjera. Cona, Gjaka, këta kanë me met legjend. Për qëta janë legjenda ata. Jo pse Cona ka pos krah, edhe ka fluturu, ka dhonë gola, po për qëta. Puls, puls. Ka pos puls, Po zemër ajo. ka pos tjetër sen. Ka pos tjetër sen Cona. Edhe mos tham që Qa se kanë tjerë? Edhe mos tham që më koni bindu një farë ndjenje Që pse kum thonë pasë legjend? lejtart që unë kum thonë që s'kam i shti me lujt, shumë i sigurt im konë edhe që e ndodhi. A lojtarët e Kosovës, mendon Po si apo? kanë shti me lujt? Faruk, Sigurisht për shkak të presionit. Edhe Gjemshiti vetë kam pas, vetë kam pas që m'ja gjetë një farë të komë të dy qyshe ati në zazët as i kishti. Se s'ka pas kënë. Ja ishte Gjemshiti ja s'mojnë se s'ka pas ka e kapje me maru me kërrobza. S'ta kishti as ato, heq. Faruk i kom kryetari i Kishti Hysit se disa vjet edhe lasha Sa më ne është kjo punë. Trenerin e krye ka muhabetet, edhe aspektin teknike, taktike kështu thosha. Shumë për pak më renin që ja u them të fjalë. A di, për shembull, hesëm pjesën e parë 1-0 thash kur gjë kërkon si jemi. Thash, me një na barazojnë edhe shkum, ku dres më ku. Thash, kur gjë 0-0 jem. Edhe ta pak ka një motivim. Këtu ai ka mungue ekipit, ka lujt të bukur, e kanë zbatuat konceptin e lojës krejt, po s'ka pas shpirt luftarak, ku ka një farë indiferencë loja, di kështu. A di, kjo i ka mungu asaj edhe gjithë atij publiku çfarë kanë prit që të zhvillohet. Shumë Edhe kjo. kjo. Me ditë, loja atje, a ko mu lu qështu, edhe a ko më shku qështu. Jo, ja të kam me tregu e ata, e Jo, kush njëjtë? ata zë profesore. Jo, Njëjtë e ki. Edhe unë mendoj që sigurisht Smith. Njëjtë e ki. Pajtona që njëjtë. Si Smith mendoj. Këto sen janë marrë vesh ma herët që ka me shku njëjtë si atje si këto. Shumë besoj ato. Ja A, shumë Ndërkohë, saktë. trajneri i Suharekës, Mirel Josa, ka postuar një fotografi me Goran Çumić. Po mirë vëlla. Faruk, se e komenton këtë foto? Po tash nuk e di unë që kanë njerëz marrëdhëniet për të Takim pas sportit. më shumë se 30 viteve ka shkruar. Qyre, veç një sen dun me ditë. Thaj Ka Smithi, pas nështë bashkëtarë në Greqi ose dikon. Po, thaj Smithi edhe më herët. Për te asojna që na kena probleme këto, futbolli ka bashku njerëz. Unë vetë kum pas fatin me lujt me një serb në Kumanovo kur më konë. Bili kemi qenë shumë shumë të afërt. Sportit shtin, sportit të bashkon, shtin me qenë dikun edhe kur s'don ti. Ti i te kalon edhe shumë sene tjera sporti. Do thonë, jo që ki dëshirë ti nashta, po s'ki qare, sepse futbolli është kështu, sporti në përgjithësi. Po edhe futboll, na jemi mësumi po. Kjo nuk është diçka se me siguri ka pas më herët Bashkëlojtar. bashkëlojtar apo diçka që Koleg. e që është e pamundshme më ju shmang ti një kolegës ose një shoku që ke pas më herët. Do thonë, unë s'pajtona me dëgjona tjera, sepse për që i fol ti një kolegu që ke pas kolege ke taku pas do vite, unë miqësia e jarania shoqënia do të më met sepse futbolli Edhe me futbolli publiku për foto Faruka? Pa edhe me pse mos me publiku keti. S'ka të keqe Pse për mos të me publikon. Ju.